Raportet për progresin e Maqedonisë në lidhje me eurointegrimet janë imazhi për proceset demokratike në Maqedoni, kurse në dy raportet e fundit vendi jon në vend se të ecë para ka bërë të kundërtën, konsideron Nikola Dimitrov nga Instituti i Hagës për Drejtësi Globale. Sipas tij, pritjet e BE-s janë që Maqedonia përmes zgjedhjeve të del nga kriza dhe më njëherë pas të njëjtave ndër pikat kryesore të rendit të ditës të jetë agjenda evropiane. Fokusi i parë se duhet të jenë rapide, por edhe të ndershme reformat të sinqerta, jo vetëm në letër. Ne tani kemi raport më të keq dhe nga i vitit 2015, që deri atëherë ishte më negativi. Në raportin e 9 nëntorit, BE-ja përsëri ka theksuar se gjyqësori ka bërë regres. Ska si bëhet ndryshe kur nuk ka reforma. Profesori universitar nga Universiteti i Gracit, Florian Bajber, thot se zgjedhjet nuk i zgjidhin problemet, por ato janë mundësi për hapja rrugë drejt zgjidhjes së problemeve. Sipas tij, Maqedonia duhet të shfrytëzojë rastin dhe të vazhdojë rrugën euroatlantike. Konsideroj se këto zgjedhje janë sfidë për Maqedoninë. E dim që në zgjedhjet e fundit kishte akuza serioze nga opozita. Për shkak të kësaj, në këto zgjedhje duhet qasje të kujdesshme dhe të përgjegjshme. Zgjedhjet nuk do ta zgjidhin problemin, por ato janë nisje për lëvizjen e punëve në drejtim pozitiv në Maqedoni. Maqedonia edhe në këtë raport të BE-s mori rekomandim të kushtëzuar, i cili varet nga rezultati i zgjedhjeve dhe zgjidhja e krizës politike. Përveç kësaj, në raport theksohen vërejtje para së gjithash për sundimin e së drejtës, administratës gjyqësorit, mediave dhe politikës buxhetore.